në Itali, 60 vjet përpara, diga e Vajonit që është historike për sa i përket çështjes që ndodhi, nuk u prish diga, por uji kaloi mbi digë për shkak të një rrëshqitje në rezervuarin e digës dhe uji u ngrit 150 metra mbi digë. Dhe 2000 vetat që ishin duke parë një ndeshje futbolli në ora 9 të darkës humbën jetën dhe u zhduk e gjitha. Dhe sot e kësaj dite kjo rast kujtohet deri aty që në kongresin e fundit të Komitetit Ndërkombëtar të Digave, ku dhe Shqipëria është antare, është propozuar nga italianët që kjo datë të jetë dita e digave. Dita e digave. Për të përkujtuar këtë histori dhe për të kuptuar dhe sa të mira janë, aq dhe të rrezikshme janë në rast se nuk mirëmbahen, në rast se nuk monitorohen. Të mëshme. Dhe kjo mund të ndodhi kur të duash, në qoftë se ti nuk mendon të kujdesesh për to. Ndërkohë, flasim pak për sa kemi, sa të rëndësishme jemi, a na e din të huajt neve këtë gjë, do me thënë, apo kjo është diçka me cilën e mburemi me njëri tjetrin? Jo, neve... Jo se ka rëndësi a na e din të huajt, se e pyta keq, po, do me thënë, a e din jashtë sa diga janë dhe sa të rëndësishme? Jo, e din, dhe unë kam patur rastin që në 2015 ta kuptoj këtë se sa e di dhe se sa na respektojnë edhe na vlerësojnë për këtë çështje, sepse në kongresin e Komitetit Ndërkombëtar të Digave të 2015-s, kur u bë prezantimi i regjistrit digave, dhe aty antarë të Komitetit të Digave thanë me shumë kënaqësi që vendi, një vendi vogël në Europë ka më shumë diga për frymë dhe për sipërfaqe të metrit katror. Që normalisht edhe unë që isha si antar i delegacionit shqiptar isha krenar, sepse e kujtoj që në atë kohë kryetari i Komitetit të Digave të Anglisë më fton për të bërë një fotografi së bashku, duke thënë që nuk e dinja që vendi juaj paska këtë. Dhe ajo që është më e rëndësishme që duhet thënë është se 95% e këtyre janë ndërtuar, janë projektuar nga inxhinierë shqiptar. Pra ka një vlerë edhe të kësaj natyre, sepse shumë vende të botës nuk i kanë ndërtuar me inxhinierët e tyre. I kanë ndërtuar, po edhe ne kemi pasur besoj ndihmën kinë. Në fillimet e para, sepse diga e parë kënë është diga e Ulzës, për cilin ka folur zoti Mysliu, dhe normalisht që s'kishim eksperiencë, nuk kishim institute. Dhe në institutet filluan u krijuan pas viteve 60. Kështu që normalisht që eksperiencë e parë u morë projekti Ulzës, është i bërë nga instituti Leningradit, ashtu si kanë kontribuar në digat dhe të Bistricës, apo të Shkopetit, edhe vëndet tjera. Por, pas vitit 70, si dosh, të gjitha digat u ndërtuan nga, u projektuan dhe u ndërtuan nga inxhinierët shqiptarë, dhe duhet të thënë që për mes disa sfidave që i kanë qenë vërtet shumë të veçanta, unë po zë vetëm rastin e digës Fjerzës, ku në digën e Fjerzës ka patur një debat shumë të madh mes specialistëve kinez dhe shqiptar. Dhe për dy arsye teknike, sepse edhe atje kishte një problematik për një masiv rrëshqitës të madh, siç ishte dhe Vajoni, ku inxhinierët shqiptar me projektin e tyre, me guximin, bën atë që e ngritën. Mbas ndodhi tragjedia në Itali besoj. Po, po. Kështu që i bie që ka pasur edhe përgjegjësinë e madhe dhe frikën. Dhe tragedia në Itali ka ndodhur në 63-shin. Fjerza përfundoi në 79-ën. Dhe që kur filloi të projektoi kaskada e Drinit, ishte në vëmendjen e gjithë këtyre projektuesve problematika e Vajonit, dhe unë këtu të gjej rastin që të përmendim atë që është koka e, mund të themi, e projektit të kaskadës Drinit, Petrit Radovicka. Ka qenë profesori që ka mbetur në histori si njeriu që dha idet së bashku, kuptohet, me një ekip tërë, sepse do të kuptojmë që në atë kohë funksiononin instituti, ishte një institut i tërë për digat dhe për hidrocentralin, i drejtuar nga Egon Gjadri, apo ishte laboratori hidraulikës ku bëheshin modelimet e pjesëve të ndryshme, apo ishte instituti i gjeologji i geodezis, sepse duhet të themi një gjë që shumë veta shofim vetëm digën, po tunelet. Të gjitha digat e hidroenergjisë janë ndërtuar tunele që po të shikojmë në gjatësi, digat e hidroenergjisë kanë tunele të barabarta me digat e rrugëve që kemi sot.
Pra, dhe tunelet janë ato që janë më të vështirat, mund të themi. Por, zdo të arrojmë atë pjesën tjetër të ndërtusve. Dhe për ndërtusit, vetëm të them që, që ka thënë dhe Zoti Mysliu, në Fierz ishin mbi 12.000 vetë. Por drejtusit e këtyre, për fat keq, sot nuk dëgjohen. Ose ka qenë surprizë për shembull dhe për mua, për kryeinxhinierin e ndërtimit të hidrocentralit Vaudes. Një emër që ishte i pa dëgjuar profesori im më vonë, Gaqo Vasili. Ashtu si kryeinxhinieri i Fierzës ka qenë Ismail Ameti, a cili u bë dhe drejtori i Komanit. Pra, dhe të gjithë ta vinin pas përvojave, pra, unë kam frikë se do, duke përmendur 4-5, mund të bëj gabimin që nuk po përmend gjitha ta armat tyre, por ishin vërtet heronjë, që ne do thoshim që duhet të vlerësoheshin. Shumë e rëndë që nuk, në këtë kohë nuk flitet shumë për ta. Është shumë e rëndë vërtet. Ne jemi ende me dritën e tyre, me dritën e njerëzve dritës, ata e sodën dritët në Shqipëri. E fakisia në Shqipëri është që ngatrohet koha dhe i kanë thënë diktatura sa i koha dhe njerëzit që ndërtuan i keq kuptojnë. Ndërkohë që ata janë heronjë real dhe atyre duhet ju falemi nga mëngjesit ndark dhe t'i falenderojmë pa fund sepse pa ta ne do ishim realisht një vend i pramambetur. Nuk jemi.